Vazhdojnë qëndrojmë edhe më tej në këtë qytet, spitali së cilës nuk arriti të bëhet me drejtor në konkursin që ishte hapur nga Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës. Për një muaj, sa ishte i hapur, nuk aplikoj askush e arsyet për dalin të jenë të shumëta. 30 ditë nuk mjaftuan. Gjatë saj periudhe kohore, nuk aplikoj as edhe një kandidat i vetëm për pozitën e drejtorit të spitalit të përgjithshëm në Mitrovicë. Për këtë shkak u anulua konkursin nga Shërbimi Spitalor Klinike Universitar. Kjo situatë po del të jetë pazakon duke editur që në të kaluarën, pozitat menageriale kanë qenë mjaftjoshse. Se që nga pas lufta ka pas një luftë bryllash në mes të stafit shëndetësor përgatësisht mjekve për të bërë drejtar i spitalit, ndërsa tash kemi një rrethon ku askush nuk po konkuron për një pozitë të tillë. Për pas lëvërdisë në sektorin privat, presionit politik dhe të tjera po dalin si arsye kyçe që mjekët nuk e duan më karrigën e drejtorit. Shoqënia civile është forcu, mediat janë shtu dhe interesi që çdo gjë të zbulohet është shumë i madh që të prodhojë një lajm. Brenda shoqënisë ka bo që ata të kanë një dro, që vetëm një skandal, një gabim më i vogël, brenda ati institucioni nga kush do të qohë përgjithësia është e ti. Derisa shoqata për të drejtat e pacientve numron edhe një sër çështje tjera. Më parë është rritja pagave të stafit shëndetësor, e cila është thuajse barazvleshme me atë të drejtorit ekzekutiv. E dyta është konsideroj është forcu mbikëqyrja për ata drejtorë që në të kaluar nuk kanë pasur shumë llogaridhënien. Është edhe marrja e kompetencave të spitalit nga ana SSKUK-s, ku drejtorët kushtimisht janë një kukull. Kujtojmë që në nëntorin e 2023-s kishte dhënë dorëheqje drejtoresha me mandat 4 vjeçar, Luljeta Buqinca Zhubi. Aktualisht ky spital rajonal drejtohet nga internistja Laura Nushi si ushtruese e detyrës.